Atër zëvireqë ata është më është bërë me dhjetë që viti ri shkullorë dhe të filloj me 14 shtatorë, për në fakt nuk është publikuar ende një vendem. Kur dhe të publikuot, apo kur dhe të protokollot këj vendem, dhe a janë të gjitha komunat të gashme për vitin e ri shkullorë? Vendimi është siel, do të publikuot sot ose nesër për shpeti. Vendimi është dërguar komunave, edhe ne konsiderojmë që komunat janë të gashme, për me fillu vitin shkollor në kushtet pandemis. E, janë bërë të gjitha përpjekjet në të gjitha nivellet Ministrisë Komunave të Shkollave dhe në po, posë kësaj këtyre përpjekjeve që janë bërë prej qeverisë dhe deri në shkoll, mirë presim angazhimin e plotë të prinderve në sigurimin e kushtet sa matë mira, sa matë sigurta për fmitë të tyre, të për fmitë tanë edhe për të gjithë faktore të arsimorë përsi mëzënësit, mëzënësit, printerit përshtë. Po uh, si është planifikuar procesi mëzëmorë të zhvillot, a do të shkot me orë të shkurtuara për uh, klasa që do të zhvillojnë mëzëm uh, fizik dhe sa nëzënës dhe të jenë një klasë në bastë planeve? Uh, klasa 0, 1, 2, 3, 6, 10 do shkojnë në shkollë, si paskenarit A. Distanca është uh, kriteri kryesor që përcakton sa nëzënës janë në klasë nëse klasa është e madhe, do të nxë, do të zemë më shumë nxënës, mirë po është e domosdoshme distanca prej 1.5 metra prej kokës së nxënësit te koka e nxënësit tjetër. Dhe mande varet prej pasisë klasës, së klasës sa nxënës do të jenë aty, por mesatarisht ne presim dy të numrit të paraleleve. Uh, për këtë arsye, uh, ore do t'jenë të shkurtuara, për arsye se, më, se nëzënësi përfiton, uh, përshka këtë numrit të zvogluar, nëzënësi përfiton më shumë, për nga aspekti kohor edhe për mbajtësor dhe një kësisht edhe kurikula do tjetë e kompresuar në rrëtë 80% që e bjenë se vetëm për një sasit të vogël do të rritët vëllimi punës e mësimë dhe edhe shkollës mirë për një kjo do të ofroj kushtë e matë mira për të imbroj të rëndzënësit edhe mësimë Sa orë do tjetë për, far... për afërsesht gjithë procesin mësimor? Bërshamu më nëse klasa e pare po e ka pasur po 3 orë. 4 orë, nësi ka pasur 4 orë, tash 3 dheri 4 orë, edhe prapi mbetën 3 orë, pra Zvoglimi është rrëth vetëm një 20% në numëri në orëve, shkurtohet vetëm kësë gjatë e orës. Nuk ka shkurtim shumë të madhë të numëri të orëve. Po për shkollat private, si para parë vitiri shkollorë, kemi parë disa shkollat që kanë filluar mësimin, Uh, cili është plani, cili ka qenë plani për shkollat private. Po duke kanë filluar mësimin, kanë filluar aktivitete mësimore. Mësimin si pas kurikulës e fillojnë të hanën me 14 shtatorë si kurse shkolla tjera, sepse në një shtetës mund të ketë dy kalendare shkollore. Uh, mirë pa ta kënë bërë aktivitete mësimore me lejen tonë, kompenzim ka viti kaluar, mësim me projekte, aktivitetet nërshmet, përshtatje me mësimin online, e të tjera. Në mirë për po këtu është më rëndësi të atësekim se jo vetëm shkollat private, për po gjitha të shkollat publike të cilat kanë mundësi që të zhvillojnë mësimin vetëm në shkollë, kanë leje në ministrisë që me vlerësimin task forces së shkollës dhe taskforcës forces kommunale të zhvillojnë të mësimin në shkollë. Po ashtu ditë më parë po është lansuar një platformë mes Shqipërisë dhe Kosovës, një sistem digital i arsimit që ka përmboha në saksisht platform, platform dhe a janë edhe të, të mësimit të bazuara në tekse shkollore të Kosovës. Si është e bazuar për platform? Si ka që i Kjo platform është një platform për një anë në njerën anë, ndihmon në komunikimin me sëndësit më edhe mësim dësit, në anë në tjerë ndihmon në publikin materiale mësimore, përbajtje mësimore dhe në anë në tjetër, prapë në të të rejtë, ndihmon në menagjimin e, e përcjeljeve më si më dhe të tjera. Po më ishte një demonstrim djathë se par dje edhe ishte një platforme mire cila do tjetë në dispozicion të nëzënzve paralel me platformën tonë të Kosovës a e do tjetë një element shtesë në dispozicion të nëzënzve. Po ashtu si, si është para parë nëse në një klasë apo në një shkollë është një rast të infektimit, cilë është reagimin dhe nëse një nëzënz apo më si më infektuar me covid shkollat dhe komunat e kanë në dispozicion protokollin e reagimit të hartuar nga mashti, i mashi, i cili i parashet të gjitha situatat, nivel klasë, nivel shkollë, nivel komune, se si duhet të reagoj se cili nivel. Shambulli ju ajt, edhe aty e kemi një ilustrim, ku thotë që për shambull në një klasë, një nëzënës larkë qoftë, edhe ne urojmë që kjo mos të ndodhë fare, Ka simptoma në atë rast, uzusi të regonë se si duhet të si duhet të shkojtë në dhomën e përkujdesjes ose të këndeljes të ndarë në shkollë enkas për këtë rast. Gjithë shkollë e kakto, apo është para? Se cila shkollë duhet të këtë dhomën e këndeljes, dhomën e përkujdesjes në rast nëzënësi duhet të regonë simptoma. Mandej, nëse dëshmon ato simptoma, vjen prindi, vjen që këmë feja ekipi, vlerësojnë, bët një diagnostifikim parë, ose bët testimi, nëse dëshmon që ka e, koronavirus, është i infektuar, e, ne shpresojmë jo, astin zansë me koronavirus, në atë rast, ajo klasë, duhet të shkalojnë mësimin online. Si pasush, klas, am... Dhe klasë edhe mësusit. Si pas jush, a mund të këthejen në shkolla fëmijet që, që janë të sëmur me diabet ose me asma? Jemi të kujdeshëm, jo vetë të fëmijet, për dhe mësim dhënsit të cilët kanë rastet të smundjeve kronike të rënda, janë programi veçant që duhet të kemi kujdes për mirëqenje e tyre. Normal që ata duhet të kemi kujdes që të mësi ekspozohen në infektimit, të ullën shumë më shumë gjansat për infektime koronavirusit. Uh, po saj përket transportit të nëzënzve, uh, si është para parë dhe aparacet problematik edhe ventilimi në përshkollat e Kosovës? Dujtë që është tjerë. Transporti, komunat vazhdimit që janë marrë me transportin, transporti mund të organizohet, do të organizohet mirë, për gjithës e si të i pas për asysh konditat e përcaktuar nga i këshë për këja. Ndërsa qështja ventilimit të shkollës pa uzat mesorve, duhet e jenë më të mdha, një që të aerosën dhomat edhe të aeroset të hapsirat mjëndiset shkollore. A, kush dhe të kujdeset nëse po këto regullat të përsaktuar nga mashte, a du të ketë persona që dhe mbajnë regull edhe në hyrit e shkollës për nëzënësit? Janë përgjegjësit. Përgjegjësia është të caktuar qartë. Tasforca shkollore duhet të apërcjellë mirëvajtje në punës në shkollë, tasforca komunale në komunë, ndërsa në përkrajët e këtyre dy entiteteve është, është ë, inspektorat i arsimit, stafi personelit dhe kjo inspektoratet sanitare dhe inspektoratet e tjera. Fjallin e fundit e kanë inspektorati shëndëcis, mirë po të gjithë ne jemi në funksion të tyre që të shojmë se pikë për pikë përmbahën të përgjegjes për menagjimin shkoles, shkoles e mësimit në shkollës, menagjimenti shkollës edhe task force e shkollës. E përmendu një task force e shkollës, ku shë përbën këtë task force? Êshtë pak dhe e gjërë se shkollës. Êshtë një lojë Këshilli i shkollës po pak më e gjerë, për shembull mund të jetë antarit që këmë fës, që tash ke nuk e kemi këshillin të shkollës, prandaj kemi bën një entitet të ri. Jo vetëm këshilli i shkollës, i cili ruan përgjegjësitë veta, po edhe me me pranimat të madhe të komunitetit komunës, e cila është po ashtu shumë vendimmarrëse aspekte të psikologjike, administrative e tjera. Në rëndë parë shëndetësia është një element i rëndësishëm i taskforcave. Uh, po ashtu, uh në kuadrë të fillimit të vitit të rrë shkollor është para par edhe testimi më simdhënësve, ku keni thënë që njëmje rrët 1.500 për në të gjitha komunat. Dheri më tani, a dijetë sa so është numri dhe a keni informata se sa so kanë qenë të, janë të infektuar më simdhënësve? Nuk i kemi rezultatet të ende, testimi ka përfunduar për mduket, rezultatet nuk i kemi ende edhe duhet të përpunuhën rezultatet. Qështë që ditësh, që është që Po mund të ta kontaktojmë kjo, kjo e ullëm tim kryet nga instituti komptar i shëndëcis publike. Edhe në fund, po ashtu të shurë edhe angazhimi i njëmi më simbënsve. Si është planifikuar rrëth njëmi, si është planifikuar dhe në cilat komuna do të kuadruan më shumë më simbënsve? Janë dy kategori është një ndihmë se vogël, jo shumë e madhe nga ona qërisë. Vlerë është e madhe, po nëse dini të është në Kosovë janë 23.000 më si kosta është me cindra miliona në vetë pagat që ndohat aty. E, e, për, për një minorma, i bjenë rrëth një normë për një shkollë në muaj një mësim dhe në shkollë, se Kosovaj ka rrët një mjeni që shkollë. E, e ndarja këtyre mjetëve është bërë në bazë të numrit të nëzënsve për komunë. Saktësisht, djetë. Për shumë, Prishtina, ka më shumë jetë, se ndonjë një komune vogël, sepse ka më shumë zënës. Edhe në bost, edhe atje ku ka më shumë zënës, shtuat më shumë vëllimi i punës, edhe prandaj ka edhe më shumë përkrahi nga ona qeverisë dhe ministrisë për vëllimin e shtuar të punës. Ti shka për fundë që nuk e kemi pytur? Kujtes, distancë, pas të rëti, maska, vetëm të gjithë bashkë, të më thënë, si domos, prinderit, tash janë të rëndësishëm në këtë fazë prinderit edhe me simlënësit janë fronti parë, vija par, e parë, e mbrojtjes të ashtë të gjithë shëqërisë Kosovare prej valës e pandemisë dhe prej situatës e pandemisë. Ne i kemi bërë gjitha, Ministria, Drejtoritë Komunale, Qeveria, i kemi bërë gjitha ato që ka mundat me i bërë Kosova. Mirë po, posu individualizua rezistenca dhe përbalja me pandemin vështirë se cili do shtetë mundat me pasë sukses. Përshirë që një qëfar sfidash ka Amerika, edhe një prandaj ndaj zgjidhja e zgjidhja e fundit janë prinderit, mësuesit, nëzënsit, menajgjmenti shkollave. E na jemi pastajnë për krahit të tyre.